Asnjë i dyshuar dhe asnjë pikë konkrete nuk ka policia e kryeqytetit për vrasjen e ndodhur mbrëmjen e të dielës në afërsi të gjimnazit Partizani. Sipas grupit hetimor, pavarësisht trepistave të ngritura nga Blu dhe Tiranës, autorët e vrasjes së Edmond Dervishit do të jenë të vështirë për të identifikuar. Pista kryesore që ka policia e kryeqytetit është ajo akmarrjes për shkak të kaluarës së viktimës dhe familjarëve të tij. Edmond Dervishi ishte vëllai i Gent Kadaifit, i njohur si pjesëtar i grupit të Gaz Muçës. Ishi forti i Tiranës në vitet 90, ndërkohë që edhe vëllai i viktimës së mbrëmshme, Gent Kadaifi, ka mbetur viktimë një atentati 13 vjet më parë, ndërsa pista tjetër ku është fokusuar policia është ajo e punës që bënte 50 vjeçari në KQZ si magazinier. Grupi hetimor nuk përjashton edhe xhelozinë, pasi viktima jetonte me një vajzë, por në të njëjtën kohë flirtonte edhe me femra të tjera. Po të njëjtat burime konfirmuan se është marrë në konsideratë edhe veprimtaria kriminale e viktimës, pasi ai njihej si pjesëtar i një grupi narkotrafikantësh në Tiranë. Prishja në pazarin e drogës mund të ketë sjellë edhe vrasjen e 50 vjeçarit. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 22 të mbrëmjes së të dielës, ku Dervishi po kthehej për në apartamentin e tij në afërsi të gjimnazit Partizani. Nga të dhënat e para konfirmohet se Dervishi ka gjetur vdekjen në vend, ku mbi të janë derdhur 18 plumba pistolete, ku 9 prej tyre kanë rezultuar fatal për të. Ndërsa pikpyetja më madhe në këtë ngjarje janë autorët, pasi nga mënyra si është ekzekutuar 50 vjeçari, duhet të kenë qenë vrasës me pagesë dhe të maskuar. Burime nga grupi hetimor bëjnë me dije se kanë qenë të paktën 3 persona që kanë marrë pjesë në atentat, të cilët udhëtonin me makinë të Lloyd Benz ngjyrë të zezë. Ndërkaq në polici janë shoqëruar disa persona, të cilët mendohen se me dëshminë e tyre mund të hedhin dritë mbi misterin e kësaj ngjarje.